It's a great privilege to be here. Është një privilegj I madh që jam këtu në Shqipëri. And especially to be with you in the camp. Dhe veçanërisht jem në kampin që kisha për organizuar. The very first time that I came to Albania was in 2006. Era e parë që unë kam qenë në Shqipëri ka qenë viti 2006. I came as a student, as a part of a group. Unë isha student atë kur erdha, pjesë e një grupi. And we stayed at Shën Marisë. Dhe ne qëndruam në Manastirin e hirshëm të Shën Marisë. But taught at the camp at Shën in Tirana. Por gjithashtu morëm pjesë tek një kamp që zhvilloi në kishën e Shën Prokopit, kampi I shkollës protagonistët. And sometimes we were able to go with the children from the Home of Hope. Dhe pra vinim me vija bashkë nga Shën Marisë, bashkë me fëmijët e shtëpisë Shpresa. To visit other places. Për të vizituar dhe vendet e tjera. And I remember well, especially going to Elbasan. Dhe më kujtoj veçanërisht kur shkonim në Elbasan. Where there was another camp very much like this one. Ku ishte një kamp si ky që po bëni këtu në Manastirin e hirshëm të Shën Vladimirit. So you are here to learn, but whether you know it or not, you are also teaching and inspiring others. Ju vini këtu jo vetëm pra për të mësuar, por edhe për të frymëzuar të tjerët, pra për të mësuar të tjerët mbasi të ktheheni që këtu. Largoni që këtej. Since 2006, my life has been with the Albanian people in America. Në fakt që nga viti 2006 jeta ime ka qenë e lidhur ngushtësisht me shqiptarët në Amerikë. You may have guessed that I'm not Albanian at all. Por sigurisht pra nuk jam shqiptar tot në origjinë. And part of the reason I'm here this summer is. Dhe arsyeja që unë jam këtu në këtë periudhë të verës. Is yes to learn more Albanian. Pra për të mësuar më tepër shqipe, gjuhën shqipe. To experience the services and. Për të përjetuar shërbesat, predikimet. But also and more importantly. To build our life together with. Por më tepër për të ndërtuar jetën së bashku me kishën këtu në Shqipëri. So I thank you. Kështu që ju falenderoj shumë që më dhat mundësinë që të jem këtu mes jush. I am not a person for lectures. Nuk jam një person që mbajmë, shquajmë për të dhënë leksione. I was a student for a long time and I Kam qenë student për një kohë shumë të gjatë dhe më pëlqen të jem student. But I'm not a professor. Por nuk jam profesor. I am a priest. Jam një prift. And as a priest, for me, most of the time. Dhe si të qeni prift për mua, pra në pjesën më të madhe të kohës. This means talking with people. Pra do të thotë që të flasësh me njerëzit. Not talking at people. Jo duke u folur njerëzve, por të flasësh, të bisedosh me ta. So maybe if you have questions or if I say things that. Ndoshta nëse ju keni pyetje apo kur unë them disa gjëra që mund të zgjojnë tek ju pyetje. If I say things that are interesting or uninteresting. Nëse them gjëra që janë të rëndësishme ose që s'kan interes. You can let me know. Më thoni që ta di të paktën që. So that this is a dialogue. Të përpiqemi të jetë një formë dialogu kjo, bisedë. And not so much a lecture. Dhe jo mos të jem shumë që t'u jap mësime. So I don't have to do all the work. Pra nuk do ta bëj vetëm unë punën. Before we begin, përpara se të fillojmë, I thought we would try to do a small exercise together. Dua që të bëjmë një ushtrim së bashku, një ushtrim të shkurtër. You have the privilege of being here now for a few days. Pra keni pasur privilegjin të jeni këtu për pak ditë këtu. Away from the city. Larg qytetit, away from your families, larg familjeve tuaja, obligations, dhe detyrimeve dhe përgjegjësive që keni. So maybe you are more at peace. Dhe ndoshta jeni më tepër keni gjetë paqe këtu. More accustomed to quiet. Jeni tani po mësojeni edhe me qetësinë që mbizotron këtu. But I come from New York City. Por unë vi nga New Yorku. Where it is never quiet. Ku nuk ka qetësi atje kurrë. And we in America struggle with this. Dhe ne në Amerikë luftojmë për këtë gjë, pra përballemi me këtë gjë, me këtë zhurmë. The people my age. Njerëzit që janë në moshën time. But also the people who are younger than. Pra njerëzit që janë në moshën e paput, por edhe të tjerë që janë më të rinj. My nieces and nephews. Niprit dhe mbesat e mia. The children and young people of my parish. Apo fëmijët që janë më të vegjël të famullisime, të enorisime. Because it is hard to be quiet in our lives as sepse është shumë e vështirë për të gjetur pak qetësi në jetën tonë, gjejmë pak qetësi.
It's hard to be quiet when we are carrying this around with us. Është all the time. vështirë të gjesh qetësi kur ti rrethohesh nga këto gjëra siç janë celularët. So sometimes we need to be intentionally quiet. Ndonjëherë ne kemi nevojë shumë që të jemi thellësisht, pra të kemi qetësi, të gjejmë qetësi. This is one of the great teachings of the church. Dhe ky është një mësim më të mëdha të kishës. That God is always with us. Se Perëndia është gjithmonë me ne. And that we are learning little by little to listen. Dhe ne mësohemi dal nga dal që të dëgjojmë. So let's begin now first by a short reading from Scripture. Pra le të fillojmë së pari me një lexim të shkurtër nga Shkrimi i Shenjtë. And then being quiet together for just a moment. Dhe pastaj të qëndrojmë pak në heshtje të gjithë bashkë. Yes. Për të ushtruar pak këtë që do lexojmë. I have the scripture in anglisht edhe në shqip on the phone. E kemi, I'll read from Albanian. Okay. Pra e kemi shkrimi dhe në anglisht dhe në shqip, po ta lexojmë në shqip, se. Okay. Ta lexojmë siç duhet, kështu që you have helped us a lot with this. Do you want me to read the English first or just Yes, of course, in English first. Then. I'll read in Albanian. This is a reading from the Apocalypse. Është nga libri i zbulesës pjesa që do lexojmë. The vision of Saint John. Është vizioni i Shën Joanit. That is there not to give us fear. Që nuk është që me qëllim që të na përçojë tek neve, të transmetojë tek ne frikën. But to give us hope. Por për të na dhënë shpresë. Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away, and the sea was no more. And I saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a loud voice from the throne saying, Behold, the dwelling of God is with men. He will dwell with them, and they shall be his people. And God himself will be with them. He will wipe away every tear from their eyes, and death shall be no more. Neither shall there be mourning, nor crying, nor pain any more, for the former things have passed away. And he who sat upon the throne said, Behold, I make all things new. E lexojmë në shqip. Dhe pash një qiell të ri dhe një dhe të ri, sepse qielli i parë dhe dheu i parë kishin shkuar, dhe deti nuk ishte më. Dhe unë Joani pash qytetin e shenjtë, Jeruzalemin e ri, që zbriste nga qielli nga Perëndia, që ishte bërë gati si nuse stolisur për burrin e vet. Dhe dëgjova një zë të madh nga qielli që thoshte: Ja tabernakulli i Perëndisë me njerëzit, dhe ai do të banojë me ta, dhe ata do të jenë populli i tij, dhe vetë Perëndia do të jetë bashkë me ta, Perëndi i tyre. Dhe Perëndia do të thajë çdo lot nga sytë e tyre, dhe vdekja nuk do të jetë më, as breng, as klithma, as mundim, sepse gjërat e mëparshme shkuan. Dhe ai që rrinte mbi fron tha: Ja unë i bëj të gjitha gjërat reja. Dhe më tha: Shkruaj, sepse këto fjalë janë të vërteta dhe besnike. And now we will take just a moment to be silent. Tani të përpiqemi që pak çaste të qëndrojmë pak në qetësi për të medituar për këto vargje. I would like you to think about the last phrase. Tuaj që të mendoni pak për frazën e fundit. Behold, I make all things new. Shihni se unë do t'i bëj të gjitha gjërat e reja. So think about that for just a moment. Mendoni pak për këtë që do bëhen të gjitha gjërat e reja. In my bag, I have for everyone a pen. Në çantën time u kam për të gjithë juve nga një stirolaps and a small piece of paper. Dhe disa letra të vogla. And if you would write something short, one word, one Shkruani phrase. një gjë të shkurtër, një fjalë ose një frazë about what it means to be made new. Se për rreth asaj se çfarë do thotë që të bëhen të reja. Pra të e dëgjuat vargun, s'do ketë më, pra as qielli që ky që është, as deti nuk do jetë më,
Pash Jeruzalemi që zbriti si një nuse stolisur për burrin e vet. Edhe pash që zbriste i ri, pra gjithçka e re. Nuk do jetë më kjo, që do ketë më as klithmë, as breng, as gjë nuk do ketë nga këto lloj, po do jetë një mënyrë e re të jetuarit. Një mënyrë e re të tamam, e një realitet i ri. And I am not above the rules, so I will take a moment and write also for me, what does it mean to be made new? Dhe unë do marr pak një moment dhe do shkruaj edhe çfarë kupton kjo për mua, kjo të qenur, pra kjo që do të bëhet e re gjithçka. Do të ri për të rihet gjithçka. I'm not going to ask you to give me your ideas. Nuk do të t'ja kërkoj mbrapsht ato që u dha. They are for you. Ato do t'i mbani për vete. They are the product of your meditation. Janë produkti i meditimit tuaj. They are the product of your relationship with God. Produkti i marrëdhënies suaj me Perëndinë. But you keep it for you. Mbajini për vetë atë, për veten tuaj. One of the things that we struggle with, Një nga gjërat me të cilat ne përballemi, I struggle with, unë përballem, is to be quiet. Është të jemi qetë, apo të jesh i qetë. In my family, from my father and Në familjen time nga babai im, we have this idea, oh, the good man is the one who is working. pra ne kemi atë idenë që njeriu i mirë është ai që punon shumë. And there is a piece of truth to that. Dhe në fakt ka një pjesë të vërtetë brenda kësaj. But if we are Christian people, Por nëse ne jemi të krishterë, we need to be ready to be silent, ne do të jemi të gatshëm për të qenë të qetë, to listen to the voice of God in për our të lives, dëgjuar zërin e Zotit në jetën tonë. to listen for Him as He asks us to make our lives new. Për të dëgjuar tek ai që na i bëj jetën tonë të re. If we were in a smaller group, Nëse do të ishim në grupe më të vogël, maybe I would invite you to share some of the ndoshta things you've disa written. prej jush mund t'i ftoje që t'i ndanim këto që shkruajtët. We are asked to make our lives new, Pra ne ftohemi që ta bëjmë jetën tonë të re. but this is different than the way that we often think of what is new. Por kjo ka ndoshta keq kuptohet se nga e perceptimi ynë se çfarë do të thotë një jetë e re. We are not children. We are not people who need to seek new things all of the Pra time. ne nuk është se mbetemi gjithë kohën fëmijë, apo që kërkojmë gjithmonë për të eksploruar, për të mësuar gjëra të reja. The phone gives us this. Telefoni na jep të gjë, që na informon me gjërat e reja. The computer, they give us these things. Televizioni, kompjutera na ofrojnë këto, të mësojmë të rejat. Always something new and bright and shining, attractive to our eyes. Pra gjithmonë ka një gjë që të tërheq, të impresionon, që të tërheq mbas tyre të rejave që përcjellin këto mjetet e teknologjisë. So what is the newness that we are here from the writing of St. John as he gives us the words in the end time? Cili është kuptimi i këtyre fjalëve që na thot sot I think that Apostulli Johani, që do bën gjithçka të re, gjithçka do bëhet e re. to be made new means that we are in the process of discovery. Pra të qenurit, pra të bërit e re, do të thotë që ti jesh në një proces të zbuluari. And discovery is very normal. Dhe zbulimi është diçka është shumë normale. Discovery means that our lives are being sanctified by God where we are right now. Pra zbulesë do të thotë që ti të kuptosh që jeta jote është shenjtëruar nga Perëndia pikërisht aty në atë moment që ti je. Many of you are young, Shumë prej jush janë të rinj, in university në or universitet, just before university, ose përpara ose keni mbaruar or after universitetin, university, or wondering what comes next for you. ose duke menduar se çfarë jeta do të ofrojë në të ardhmen për ju. Yes, there will be new things, Po do të ketë gjëra të reja. but the new things are not the goal that we are seeking tonight. Por këto gjëra të reja nuk janë ato që ne do të përqendrohemi I think apo që po i kërkojmë sot. the idea is more of refreshment, revitalization, Pra ideja është e rifreskimit, e rivitalizimit, renewal. e ripërtëritjes. Many times people ask me, Father, Shpeshherë njerëzit më pyesin atë, how should I pray? si duhet të lutem unë?
I hear confessions. Unë dëgjoj dhe rrëfimet me atë shpirtëror. And I hear in the confessions, or I hear from people who just come to talk to me. Dhe dëgjoj dhe nga njerëzit që vinë që duan të thjesht të flasin me mua dhe që më pyesin që çfarë duhet të bëj, si duhet të lutem. And I tell them, first, just be normal. Dhe gjëja e parë që u them është që thjesht mundoni që të jeni normal. Sometimes when we think about church, Shpeshherë kur mendojmë për kishën tonë, we become distracted by the ideology of ne church. fillojmë të jepemi pas ideologjisë së kishës. We become distracted by this mythology of Ne church, fillojmë të tërhiqemi mbas asaj metodologjie të kishës. as though the saints are out there, as though the miracles are out there, Pra, shenjtorët i gjejmë atje, mrekullit ndodhin aty, and not like us. dhe këta nuk janë si ne, këta shenjtorë që kanë qenë. So when people come to ask me, Father, how should I pray? Kur njerëzit më vinë tek unë dhe më pyesin si duhet të lutem, I say, begin very small. dhe unë them, filloni me gjëra të thjeshta, të vogla. And they go away disappointed. Edhe ata ikin të zgënjur shpeshherë. They wanted mostly a rule. Ndoshta ata donin një rregull lutje. They wanted mostly a long service to recite every day. Pra ndoshta donin një shërbes që ata ta thonë çdo ditë, Because they are looking for the wrong kind of new. sepse janë duke kërkuar gabim këtë formë për këtë gjën e re. And they're running away from the person that God has created them to be. Dhe ata largohen nga ai njeriu që Perëndia i krijoi për të qenë. So I say, do you make your cross in the morning when you wake up? Dhe unë them që filloni thjesht, bëni kryqin kur zgjoheni, Do you make your cross before you go to sleep at night? bëni kryqin para se të shkoni të flini. Do you say every day the atyun, the words that Jesus himself A taught us? thuaj fillo me fjalët që thuaj lutjen që Zoti Krishti mësoi apostujve, aty. Sometimes the answer is no. Dhe ata më thonë që kur unë i pyes këto, ata thonë jo, nuk i bëjmë këto. And so then I know that they are looking for something new. Atëherë unë e kuptoj që ata po kërkojnë diçka të re. They are looking for something to distract them. Pra ata po kërkojnë diçka që t'i tërheqë ata. They are looking for an unbalance that they think will make their life more godly. Kërkojnë diçka që nuk është në balancë me qëllim që ata të mendojnë që të gjejnë Perëndinë në këtë mënyrë. And I was asked tonight to speak to you about spiritual things. Dhe mua më kërkua sot që të flas tek ju për këto gjëra shpirtërore. And so I speak to you about small things. Dhe unë do flas para jush për disa gjëra të vogla. Make the cross in the morning. Duke u thënë që bëni at kryqin night. në mëngjes, bëni kryqin në darkë And say the Our Father. dhe thojeni lutjen aty. That's the first step. Ky është hapi i parë që ne do të fillojmë. But because we are always changing, Por sepse ne gjithmonë ndryshojmë, jemi në proces ndryshimi. we should not think that our rule of prayer Ne nuk do të mendojmë se rregulli i lutjes will always be the same. gjithmonë do të jetë i njëjti. For the little ones, they do little things. Pra për të vegjëlit me gjëra të vogla. And most of us right now, myself included, Dhe shumë prej nesh, duke përfshirë dhe veten time, are little ones. jemi ende foshin në besim. So we try to live our life in a normal way Kështu le të përpiqemi që ta jetojmë jetën në mënyrë normale, because the goal of this life is not prayer. sepse qëllimi i jetës nuk është lutja, It is the experience of God with us always. por është përvoja e Perëndisë brenda nesh gjithmonë. And sometimes when we are distracted by the ideology of prayer, Dhe nganjëherë kur ne jepemi pasaj ideologjisë së lutjes, then we are running away from God ne largohemi pa e ditur, pa kuptuar nga Perëndia. because we want to be something other than He has created us to be. Sepse ne duam të jemi diçka tjetër nga ajo që ai ka qëllim që na ka krijuar ne. Beginning new things, Duke filluar me gjëra të reja, as we all must because we grow and change, është domosdoshmë sepse ne gjithmonë jemi në proces ndryshimi. is often uncomfortable. Por ndonjëherë ndodh që nuk është edhe shumë e përshtatshme, nuk të vjen pas shtatit. Nobody has taken my advice to ask questions or to interrupt me. That's okay. I'll make you talk later. Shoh që askush po më ndërpret, domethënë, por që po vazhdojmë, ndoshta më vonë do kemi pyetje. Sometimes we are afraid when we are starting new things.
Shpeshherë ndodh që ne kemi frikë kur ne nisim të fillojmë gjëra të reja në jetën tonë apo të përjetojmë gjëra të reja në jetën tonë. In this very moment I am afraid. Edhe në këtë moment pra kam frikë Because there are new things in my life too. Sepse edhe për mua gjëra të reja po vinë në jetën time. I told you that when I first came to Albania, I came U as a thash se student. kur erdha për herë të parë në Shqipëri isha student. And when the seminary ended, Dhe kur mbaroi seminari, I had to do something with my life. duhet të bëja diçka, të vendosja të merja një vendim për jetën time, të bëja diçka në jetën time. We don't have in America the wonderful system of catechists. Ne nuk e kemi këtë sistem në Amerikë këtë që si puna jonë që kemi mundësi të bëjmë katekizëm. So on graduation day, Kështu që në ditën e diplomimit it was time for me to go find a job ishte momenti që për unë të gjeja një punë. and to pay off the loans that I had, Dhe të paguaj edhe që ato që duhet paguaj në shtet, because this is real life. taksat, sepse kështu është jeta. And I worked for 3 years in a homeless shelter. Dhe punova për 3 vjet në një qendër për këta të pastrehet. And this was a gift for me. Dhe për mua kjo ka qenë vitet më një dhuratë nga Perëndia, këto vite që punova atje. Every day helping people. Çdo ditë më jepej mundësia të ndihmoja njerëz. Every day seeing those people come through the door and acknowledge that they had needs. Edhe çdo ditë përballesha me njerëz të cilët të hynin në atë derë dhe kishin nevoja, pra që ata kishin nevoja që. In this time I became a diak. Dhe gjatë kësaj periudhe 3 vjeçare, duke shërbyer në këtë stre të varfër, And I u was bëra dhe diak. I was very pleased with the work that I was doing. Dhe fillova të ndihem shumë i lumtur me punën që po bëja. Then the church where I went had no priest. Dhe te kisha që unë shkoja, frekuentoja, aty nuk kishte priftërinj, kishte mungesë, s'kishte prift. So my life had to change. Kështu që jeta ime po ndryshonte sërish. And the good life that I had before, Dhe jeta që e kisha aq të paqshme, të mirë, po themi, më parë që jam mësuar me atë jetë, of helping and caring for për të others, ndihmuar, për të kujdesur për njerëzit e varfër, now had to be different. tani jeta ime do ndryshonte. So I was a priest for many years. Për shumë vite shërbeva si prift. And then the bishop calls me and says, "Father, Dhe një ditë peshkopi më thritje, më thot, Atë, it's time for the haircut." është koha që ti duhet të bëhesh murg, të qethesh murg. Edhe kjo është një dikush që është i pamartuar, qethet murg, pra që do vazhdoj. So I served in this way. Kështu që unë shërbej në këtë formë si murg. And I was happy with the good work that I was doing. Dhe isha i lumtur me atë punë e mirë që bëja në ato. And then God called the bishop back to himself. Dhe më pas Perëndia I foli sërish peshkopit tim. And there was a need in the diocese. Dhe kishte një nevojë në peshkopat, në dioqez. And the people say to me, and the priests say Dhe to me, njerëzit priftërinj më thoshin, "Father, what are you doing? Now is the new Atë, thing." çfarë po bën? Tani do të marrësh diçka tjetër, një rol të ri, diçka tjetër. And in each of these experiences, Dhe në këto përvoja, fear, sigurisht që kishte frikë. a sense of unworthiness, Një ndjenje padenjësisë. not being prepared enough, Pra, me ajo ideja që nuk jam gati tani, s'jam I përgatitur për këtë gjë. because I have, I know this, kokëndrush, right? I know that. I have a thick head. Pra, se kishte të bën, të fillon të zë një dhimbje koke tani që. And each time I have to learn Dhe çdo herë më duhet të mësoja that God is present with me. se Perëndia është I pranishëm brenda meje. And each time I go through some new thing, Dhe sa herë që unë kaloja përmes këtyre gjërave të reja, I learn how to be normal. mësova se si të jem normal, të sillem normal. And my normal and my routine, Edhe normaliteti im dhe rutina ime, and God calls me from that routine to dhe something Perëndia new. më thiri nga kjo rutinë që ishte e përditshme, më thiri diçka tjetër për të bërë. Behold, I make all things new. Shikoj, thot, ja unë po I bëj gjërat të reja të gjitha, po I bëj të reja. And it's very uncomfortable. Dhe në fakt është nuk ndihesh rehat me këtë gjë. So, in the midst of all of this, Pra në mes të gjithë këtyre, I try my small rule of prayer. unë mësoj ose praktikoj këtë rregullin e shkurtër të lutjes. In my busyness, I say to myself, did I make my cross?
Pra edhe kur jam i zënë, them, e bëra kryqin unë sot, edhe kur jam shumë i zënë gjatë ditës, e bëra kryqin. Have I said Atë Nikodhim? A e thash lutin aty? Have I dreamed about being a monk or a bishop and lived Kam in a ndëruar për të reality qenë murg apo peshkop edhe in a reality that does not exist? dhe në realitet në fakt nuk ekziston. Or am I here, Apo jam këtu, right now, këtu tani, ready to experience gati për të përjetuar and to take the time dhe për të marrë kohën e nevojshme for the silence për qetësinë in which I can listen for the voice of God? brenda së cilës mund të dëgjoj zërin e Perëndisë në këtë qetësi. Because it doesn't matter whether I am afraid Sepse nuk ka rëndësi nëse un kam frikë, or apo jam i prepared friksuar, apo i papërgatitur, or feel worthy. ose ndihemi i denj. He is calling. Ai po më thret. No questions yet? S'kemi prap pyetje? Okay, I'll make you talk later. Mirë. Nicola has a question. Tani që jeni në Shqipëri dhe normale në raport me Amerikën shumë qetë. Now that you are in Albania, of course, regarding in America here is more quiet. Si mendon, a e ndjen atë zërin e Perëndisë tashmë? What do you think? Do you feel the voice of God when you are here in this silence? This You wanna know silence? the truth? Do të dish të vërtetën? You have seen, I'm sure, the television shows and films of New York City. Keni parë ato showt e New York City. So you know that I live not in a house for the priest. Nuk jetoj në një shtëpi I live in an apartment. që është dedikuar priftit, jetoj në pallat. My neighbors are maybe 6 meters from me through the wall. Fqinjit e mia ndoshta 5 metra, 6 metra larg nga muri. And when I drive to the church, Dhe kur unë shkoj për në kish, që or to ngas visit the makinën, people, ose kur shkoj të bëj vizitan për the car next to me maybe 2 meters through the wall, through the door. ndoshta edhe makina ime qëndron gati 2 metra larg mureve të shtëpisë. I have found the voice of God when I am on the subway, the train. Në fakt e kam dëgjuar zërin e Zotit kur jam edhe atje në metrot e New Yorkut. I try to find the voice of God in the makina, Përpiqem të dëgjoj zërin e Zotit edhe kur jam duke ngarë në makinë. but it's not so good for me because I am impatient with the drivers around me. Edhe sepse impatient. Por ndonjëherë më shpërqendron sepse ndonjëherë nxeh me atë shoferin që është para ose pas meje. Para meje. I am surprised always when I stop running. Edhe më çudit ndonjëherë fakti kur unë pushoj së vrapuari. I am surprised always when I have that moment of peace and silence. Çuditem ndonjëherë kur e gjej këtë momentin e kësaj të qetësisë edhe And the setting, të lutjes në qetësi. the location makes very little difference. Dhe nuk a e vendodhja ku jep nuk se bën ndonjë ndryshim të madh. Because for me, Sepse për mua, the silence is not about the stopping of speech, sepse qetësia për mua nuk është që të pushosh të foluri, but the awareness of God's presence. por vedia e të qenurit e pranisë së Perëndisë brenda nesh. And this is why it's important for us Prandaj shumë e rëndësishme për ne not to seek extreme things, të kërkojmë gjëra ekstreme, but balance in everything. por gjithçka në balans gjithmonë. So if we are busy, we should find some time for Kështu që edhe peace. kur jemi shumë të ngarkuar të zënë me punë, If we are around të gjejmë pak kohë për qetësi. if we are around people, Edhe nëse jemi me njerëz rreth rrotull, we should find time not to be around people, po të gjejmë pak kohë që mos jemi dhe pa të qëndrojmë vetëm, so that we give not God but ourselves që jo vetëm të japim Perëndisë, por edhe vetes tonë the best possibility mundësinë më të mirë to have the moment of peace when God speaks to të us. gjetur më atë momentin e paqes kur Perëndia na flet. He's talking all the time. Ai Perëndia na flet gjithkohën, We are not always able to hear. por ne nuk jemi në gjendje që ta dëgjojmë atë. Pra ai nuk rresht të foluri gjithë ditën, gjithkohën. And I know Dhe unë e di, many of you are parents, edhe disa për ju janë e prindër, all of you are children,
of someone. Shumë prej jush kanë qenë fëmijë, Siblings. You have jobs, you have studies. We all are, there is no one way of life that is better than the other. Pra, ne kemi kaluar për fazat e jetës sonë, edhe si fëmijë, edhe si të rritur, pra nuk është se një moment është momenti më i mirë. Pra nuk është se mund të themi që ndryshe është kur rritemi, ndryshe është kur është fëmijë. The demands of children are always there. Pra kërkesat e fëmijëve dhe kur rritemi që bëjmë me fëmijë, aty janë kërkesat e tyre janë aty. The demands of work or studies Dhe kërkesa e punës, e studimeve janë gjithmonë aty. and these are realities. Dhe këto janë realitete që nuk i shmangim dot. So we are better not to dream of an ideal Pra monastic life. të mos mendojmë që për një jetë murgjërore e ideale, domethënë. Because if God is not with us here and now, Sepse nëse Perëndia nuk është tani këtu, what can we hope for? për çfarë do presim, çfarë do shpresojmë për? One of the things I want to say to you is a small piece of advice. Një nga gjërat që e vogla që dua t'u them, një nga gjërat e thjeshta që dua t'u them është një këshill e thjeshtë. It's important to listen for advice in this life. Është e rëndësishme të dëgjosh për këshilla në këtë jetë, shumë e rëndësishme. Not only from the elders and Jo the vetëm saints, nga të vjetrit apo nga shenjtorët, but sometimes we hear wisdom in por nga other njerën e places. gjejmë atë urtësinë, even from. Anywhere. Dhe urtësinë mund ta gjejmë kudo. And let me share one piece of wisdom Le të më lejoni që të ndaj një pjesë nga kjo urtësi from my mother. nga nëna ime. I was a student for many years, Pra meqense u thashi, kam qenë student për shumë vite, a student of music, student në shkollën e muzikës, a student of languages, student në gjuhët e huaja, a student of history, student në Universitetin e Historisë, many things, pra shumë, because I love to learn. sepse kam pasur dëshirë të madhe që të mësoja sa më shumë. But my mother said to me once, Por nëna ime më tha një herë, why you are doing this thing and this thing and this se ti thing? po bën mbaro një, nis tjetrin, nis një universitet tjetër. What is it that you love that you you don't need the exam to make you prepare for? What is the thing that you love that you Cila është gjëja që ti do, if you didn't have to take a test? nëse nuk do të vihesh në provë për këtë gjë? And she said to me, I believe that God puts the desires Dhe into every unë person, besoj se Perëndia vendos dëshirën into every person, tek çdo njeri, the talents and the gifts, edhe talentat edhe dhuratat që the ka hopes secili, shpresat and the dreams. dhe ëndrat. And because I was interested in chasing other dreams, Dhe se për shkak se unë isha duke ndjekur të tjera ëndra, I didn't always listen to that piece of advice. dhe nuk është se i jepja shumë rëndësi, kushtoja vëmendje kësaj këshille të nënës. The dreams that you have, the hopes that you have, Ëndrat që keni, shpresat që keni, these are good things. këto janë gjëra të mira. Sometimes we think in the church that the ascetic life, Nganjëherë ne mendojmë se the ascetic life, ndonjëherë ne mendojmë për kishën si pra që ne ftohemi për të bërë një jetë asketike, means to leave behind everything we love. dhe kjo jetë asketike do të thotë që të lësh gjithçka mbrapa, domethënë jetën tënde, të fillosh një të re tani. But no, Jo, nuk ka këtë kuptimin kjo lloj jete. I trust my mother with this. Dhe në lidhje me këtë i besoj dhe fjalëve të nënës time, The hopes and the desires that we have, që shpresat dhe dëshirat që ne kemi, which were uniquely given to us by që na e God, dhënë në një mënyrë unike tek ne tek secilit prej nesh nga Perëndia, will lead us to Him. do na drejtojnë tek ai. Pra çdo gjë e tillë është qëllimi që na drejtojë tek ai, për ta shpënë tek ai. Part of being made new Dhe pjesë e të qenurit i ri, is to e re, learn është që të mësosh and to be in touch dhe të jesh në kontakt with the hopes and the desires me shpresat dhe dëshirat that God gives us. që Perëndia na i ka dhënë. This is different maybe than we think should come out of the mouth of a monk. Kjo është ndryshe domethënë nga ajo që ne do të prisim nga goja e një murgu. But listen very carefully to the things that you love. Por dëgjoni, vëni vesh atyre gjërave që ju i doni.
and learn to trust them Dhe mësoni tu besoni atyre. so that God can use them Me qëllim që Perëndia t'i përdor ato to bring you to Him. për t'u afruar tek ai, për të qenë tek ai. While we're talking about the phases of different phases in life that we pass. So you mentioned that in every phase you were surrounded by fear. That sometimes when you are in this silence, it's a fear that comes close to you that time, surround you. How you manage the silence and the fear. Sometimes we are afraid because we do not have the experience with Shpeshherë silence. ne kemi frikën sepse nuk kemi përvojën. It is very easy to turn on YouTube, Është shumë e lehtë që të shohësh TikTok, YouTube-in, Netflix. Netflixin, TikTok-un, whatever our çfarë do gjë preferences, që mund të gjendet aty. because we are afraid of being silent, Sepse ne kemi frikë nga kjo qetësi, nga zë because frikë, it is uncomfortable. sepse nuk ndihesh mirë, nuk gjen rahat. So I say to you again, Pra po ju them, begin in a small way. filloni me gjëra të thjeshta, të vogla. So if we find that we are uncomfortable in Kur silence, kuptojmë që ne nuk ndihemi mirë rahat në këtë qetësi, we don't need to go into the mountains for a week nuk kemi nevojë që të shkojmë, siç mendoja unë, që të shkoja në mal për një muaj, për një javë, or që in të the gjej church, qetësinë, or in the church alone for 6 hours. ose të rria në një kishë siç është kjo këtu, tani që jemi këtu, që të vije vetëm ndoshta mbasi mbarojmë programin, të vish këtu, të rrish këtu në kishë. Try 2 minutes. Përpiqu 2 minuta, jo një javë, siç mendoja unë, që do të çlodheshim, do gjenim qetësi. And 2 minuta. maybe this is not a bad feeling. Ndoshta kjo nuk është një ndjenjë e keqe. I believe that after we go to God, Unë besoj se kur ne shkojmë tek Perëndia, because He is eternal sepse ai është i përjetshëm, and unknowable, entirely unknowable, i panjohur, tërësisht i panjohur, then our whole experience of se sa eternity të gjitha përvojat with Him me të, will be stretching us. Because God is eternal, për shkak se Perëndia është i përjetshëm në përjetësi, and because we can never know God entirely, dhe për shkak se ne nuk mund ta njohim plotësisht Zotin, Perëndin, when we go to be with Him, kur ne vendosim që të shkojmë pas tij ose tek ai, we have much growing to do. pra ne duhet që të rritemi më shumë, më tepër. And maybe this will mean that some part of us will be slightly uncomfortable, Dhe do të ndjehemi që disa gjëra, disa copëza të tona nuk do të gjejnë qetësinë në këtë moment, but in a good way, por në një mënyrë të mirë. all of the eternity with Him. So we must learn how to be changing Pra even now. ne duhet të mësojmë që të fillojmë të ndryshojmë, që duke nisur nga tani. As I speak to many people, Teksa u flas aty shumë njerëzve, but especially in confessions, veçanërisht kur flas njerëzve, veçanërisht në gjatë misterit të rrëfimit, and I think especially for all of us who desire the spiritual life, dhe më tepër atyre që dëshirojnë jetë shpirtërore, të bëjnë jetë shpirtërore, and most especially women, dhe më tepër veçanërisht grave, our mothers and sisters. nënave tona, motrave tona. It's a good thing, don't worry. I hear in confession Dëgjoj në rrëfime so often shpesh herë this sense of guilt, atë ndjenjën e fajt, of shame, e turpit, this sense that I have done something, ndjenjën që un kam bërë diçka, how can God forgive me? si mund më fali Perëndia mua për këtë që kam bërë. And I feel this myself, Edhe unë e ndjej këtë gjë, patjetër që. but I do not believe that this is a good thing. Por nuk besoj se kjo është një gjë e mirë që ne i kemi këtë tilla mendime. We pray to the God who came to make us free, Ne i lutemi Perëndis me qëllim që ai të na çlirojë ne, not to put chains on us of guilt, jo për të na vënë faj apo për të na fajsuar ose për të na vënë prangat.
për na burgosur. For me, one of the biggest struggles Për mua një nga betejat më të mëdha is to learn little by little është që të mësojmë pak e nga pak, to accept the love of God. që të pranojmë dashurinë e Perëndisë. And how we feel does not change this. Dhe ajo se si gjendja se si ndjehemi ne nuk ndryshon gjë në këtë. So we need to learn Prandaj ne kemi nevojë që të mësojmë how to forgive ourselves also. si mund ta falim dhe veten tonë gjithashtu. We all do things that we are not happy about. Ne të gjithë bëjmë gjëra që nuk ndjehemi mirë për ato kur i kemi kryer. We all have a history and a past. Të gjithë ne kemi një histori, kemi një të shkuar, Some things we wish we could change. diçka që ne do donim ta ndryshonim. And part of confession Dhe pjesë e rrëfimit is to reassure us është që të na risigurojnë that the way we feel about ourselves se mënyra se si ne ndjehemi për veten tonë is not at all how God feels about us. nuk është ka të bëjë as pak me atë se si Perëndia ndihet për ne. Sometimes I fear that people Nga go to njëherë- confession Më frikson fakti që njerëzit and they want to hear in confession që vinë për të bërë rrëfimi që duan të dëgjojnë nga rrëfyesi words like from a judge. fjalët që ti dëgjon nga një gjykatës. You did this and you know it Pra, was bad, ti e di që e bëre këtë dhe ti e di që kjo ishte gabim. Pse e bëre? but we know already. We know already what we have done. Ne e dim ta, pra është kryer tani, është bërë. And we must trust that God forgives. Ne duhet të besojmë plotësisht që Perëndia na fal. And because we trust and have faith in the fact that God forgives, Dhe pikërisht me këtë ide që Perëndia, duke pasur këtë në mendje që Perëndia na fal, we must fight against the voice in ne duhet të ourselves luftojmë kundër këtyre zërave që vinë brenda nesh, që ti s'ke falje më tani, s'ke më shpëtim, ti je kështu. that tells us that we are still bad, Që na thonë që zërat brenda nesh që thonë që ti je i keq, se çfarë do ndryshosh si tani. that we have not received grace. Që nuk e kemi marrë hiri i Zotit s'ka zbritur sërish tek ne. It's my experience as a spiritual Nga father përvoja ime si një atë shpirtëror, that we are our worst judge. pra është që mendojmë se ne jemi gjykatësit më të këqinj And that të vetes. we are harder than God himself. Dhe madje ne shpeshherë bëhemi më të ashpër se edhe vetë Perëndia. And then we have to ask, Dhe duhet të ngjem pyetjen, të bëjmë pyetjen. which side are we fighting for? Në cilin anë jemi duke luftuar, me kë po luftojmë? Are we working with God to say, I forgive, I forgive, Ai I që ndrojmë në anën forgive? që asaj që Perëndia na thotë, unë do të fal, pra kam mund të fal, Because one of the first names that the Christians gave to the evil one sepse një nga emrat që të krishterët i dhanë atij të ligut was the accuser. ishte akuzuesi. So we fight, I fight, Kështu që ne luftojmë, unë luftoj every day. çdo ditë. Not to say I am a good person Jo, because of what I do, që të them që shiko ç'po bëj unë dhe jam person i mirë, but to try to reclaim por të përpiqem që të rimarr the title, titullin, the role, rregullin, the gift robën, dhuratën that God already gave që Perëndia më ka dhënë, to each of us, që i ka dhënë gjithë secilit prej nesh, his children, fëmijëve të tij, pra roba e paravolia e djalit. his. So I say that to you because I hear it in confession, Ja u them këto sepse dëgjoj në rrëfime, and I hear it, at least in America, të paktën atje në Amerikë, more from women dëgjoj më tepër nga gratë, sidomos. than from men. Dhe këto i dëgjoj më tepër nga gratë se sa nga burrat. We must fight to claim the grace of God. Ne duhet të luftojmë që të rimarrim sërish në hirin e prej Perëndisë. And the fight is mostly within our own heart. Dhe betejë ndodh brenda zemrave tona. Okay. Po. I have a question about regarding the confession. It is related with the reality in Albania. Ne nuk kemi shumë edhe shpirtëror në fakt. We do not have a lot of spiritual fathers in Albania. Si Greqia ose vendet të tjera
like Greece or Romania or other places that they have another reality. Duke qenë se ne nuk kemi kaq shumë, nuk kemi një atë shpirtëror që mund na dy sa herë ne kemi nevojë. Because we can't have the possibility that we don't have a spiritual father that always we need to get answers from. Të shkolit në rrallë na largon. Going not as often makes us away from, put us away from. Se duke qenë se nuk kemi bërë një gjë që mendojmë që s'kemi pranë njerëzit. Because the idea that we have not done a great thing, you know, a bad thing, so not killing, not doing things like this. Të tjerat na duken And we learn that the small things seems like po i themi dhe prapë do kthehemi në mënyrë. like we are saying them and then we will repeat them. So Of course. this idea that we will not, why we to go there. Yeah. Shpesh herë është shumë më shoh që nga vita ime në fillim do sa me shumë njerëz të tjerë se duhet shkojnë në rrugë. Yeah, because we know that we will repeat them doing these things. Why should I go? You know, it's not. So, Si duhet ja themi fëmijëve këtë fillim? How can we say this to our children and then to ourselves also? okay. Not only in Albania Jo vetëm në Shqipëri, do we need more spiritual fathers. jo në Shqipëri kemi nevojë për më tepër atë etër shpirtëror. And I confess to you, Dhe po ja u them të si rrëfim. my spiritual father Ati im shpirtëror, passed away, pra ndroi jetë, and I am praying and asking God to give me another. dhe unë po i lutem Zotit tani që të gjej një tjetër se ndroi jetë ati im shpirtëror. I don't get to go as often as I wish. Edhe nuk mund të shkoj tani sa kaq shpesh sa do doja të shkoja. And this is all right because still we can do the work of ascesis Dhe prapë kjo është mirë sepse mund të bëjmë disa vepra asketike within ourselves. brenda vetes tonë. Yes, Po, most of us, shumë prej nesh, most of the time, në kohën më të madhe, në will pjesën më sin again and again and again in the same way. mëkatojnë sërish, përsëri dhe përsëri dhe përsëri në të njëjtën mënyrë. Saint Anthony, the first monk, Shën Antoni, një nga murgjit e parë të kishës son, said that it is the Christian's role thotë se rregulli krishter to fall and get up again. është pra aksioma e krishterë është që u rrëzove, çohu përsëri. Fall and get up again Rrëzove prap, çohu përsëri, until the very end. deri në fund të jetës tënde. I think sometimes that the sins that we have, Mendoj se mëkatet që ne kemi, bëjmë, even these can lead us to God. edhe këto që ne i mendojmë si të vogla, edhe këto nuk na çojnë tek Perëndia. Because if I know I have a certain temptation always, Sepse nëse unë e di që kam përballem me një tundim gjithmonë, when I fall, dhe kur bie, then I have a choice in that atëherë moment. kam një zgjidhje në këtë moment. I can listen to the voice of judgment that says you did it again, Dëgjoj atë zërin që atë gjykatësi që thotë që o ti përsëri e bëre këtë gjë. or I can listen to the voice of grace Apo dëgjoj zërin që vjen prej hirit, that says even now I am with you. që thotë që edhe këtu tani që ke rënë, prapë unë jam me ty. So, yes, Po, we may not have the spiritual fathers that we need, kështu po, është e vërtetë që ne s'mund të gjejmë ata shpirtëror që ne kemi nevojë, but we can still continue the struggle. por beteja ne duhet të vazhdoj beteja, s'do të ndërpritet. And going to confession Dhe të shkuarit në misterin e pendim rrëfimit, is like going to the doctor. është njësoj sikur ne shkojmë te doktori. It's a part of the balance that we keep. Është pjesa e balancës që ne duhet të mbajmë, të ruajmë, The body and the soul and the trupin, mind shpirtin, mendjen, working together for good. që punojnë së bashku për të mirat, për të mirën. Maybe we are a long way from our doctor right now. Ndoshta neve tani këtu ku qëndrojmë jemi larg doktorëve tanë që kemi. Maybe we need a specialist eventually for the sickness that we Ndoshta have. kemi nevojë për një specialist të fushës që për një sëmundje të caktuar që kemi. But still the struggle for health is ours. Por sërish beteja për jetën është e jona, na përket ne. I don't know if that answers your question. Nuk e di nëse ju përgjigja pyetjes tuaj. Why go to confession when we have the same sins? Përse shkojmë ne në rrëfim kur bëjmë të njëjta, e dim që do i bëjmë të njëjtat mëkate? Because
we go to the doctor for a checkup. Sepse ne shkojmë tani e kemi bërë traditë kur shkojmë moshën tonë, do shkojmë në herë pas here që bëjmë një check-up, po. And I hope we go and we hear from that doctor. Dhe ne shpresojmë që të dëgjojmë nga doktori words of grace. Fjalët e hirit that help us and remind us that që we na are children ndihmojnë, of God. që na ndihmojnë dhe We are children of God. që na ndihmojnë që të na kujtojnë që ne jemi fëmijët e Perëndisë. Because we don't need another judge. Sepse ne s'kemi nevojë për gjykatës të tjerë, domethënë. It's a job we all do too well. Është një punë që ne shumë prej nesh e bëjnë këtë. People tell me that it's more difficult now Njerëzit më thonë që tani është më e vështirë for us to learn how to be a community. Për ne të mësojmë që se si të jetojmë në komunitet, si të jemi një komunitet. We are here after a pandemic. Dhe jemi mbledhur këtu tani mbas një pandemie që kaloi globi. That for many of us took away the opportunity to Dhe be together. shumë prej nesh u hoqa e mundësia për të qenë së bashku, siç jemi tani. We are more distracted by the devices we carry in our pockets. Jemi më të dhënë nga këto pajisjet që ne mbajmë në xhepat tonë. We are often forgetful that people are, 1 meter away, an arm's length away. Harrojmë që I kemi njerëzit sa shtrim krahun ton, 1 metër larg nesh. And sometimes I hear this from older people. Dhe shpeshherë dëgjoj nga njerëzit e moshuar. And I nod my head. Edhe e kuptoj pak a shumë. Because I am listening. It has always been difficult to be together as one family. Gjithmonë ka qenë e vështirë për të qenë së bashku një familje. And we need now to be together as one family. Dhe ne kemi nevojë shumë që të jemi së bashku si një familje. But I suspect Por kam dyshim that we need also to learn that our family që ne duhet të mësojmë që familja jonë has changed in some ways. ka ndryshuar në një farë formë, në një farë apo një tjetër formë. If we are looking at people younger than us, Nëse ne shohim njerëzit që moshat më të reja and say do it my way, dhe I themi që bëhe siç e kam bërë unë, ecë pas maybe we are not inviting them in the family. po u japim mundësinë atyre që apo nuk po I ftojmë ata që të bëhen pjesë e familjes tonë. How we will be together as a community, I don't know. Se si mund të gjendet mënyra për të qenë së bashku si një komunitet, But God always provides. nuk e di, por Perëndia gjithmonë na jep mundësinë. He always provides. Ai gjithmonë na jep mundësinë, na jep, na ofron mundësi. What I believe is important for us Ajo që unë besoj që është e rëndësishme për neve, is to understand është që të kuptojmë and to invite other people to understand dhe të ftojmë dhe njerëz të tjerë që të kuptojnë that we are not alone. që ne nuk jemi vetëm. There is an ancient Christian saying Ka një thënie të hershme të krishterë that one Christian, që thotë Is që no Christian. një krishter I vetëm nuk është I krishter. and this is true. Dhe kjo është shumë e vërtetë. So nothing that we do in church Kështu që asgjë që ne bëjmë në kish is for just one person. është për një person. Pra kisha nuk shërben vetëm për një person. Ofron diçka për një person, vetëm për një person. And I believe that Dhe unë besoj se all of us të gjithë ne must be creative, duhet jemi krijues, because God will guide us sepse Perëndia do të na drejtojë, na udhëheq in the ways that He has given us në mënyrat që ai na ka dhënë neve, to expand His family, me qëllim që ta zgjerojmë këtë familje, His kingdom, mbretërinë e tij, His paradise. parajsën e tij. But Por we have to do the work. ne duhet të punojmë, duhet të bëjmë punën tonë. And I think many times Dhe unë mendoj se shumë herë people do not come to church njerëzit nuk vinë në kish because they are not asked. sepse nuk u është kërkuar që të vinë. S'u ka thënë, nuk I ka ftuar kush që të vinë. How do they know that they are welcome unless we tell them? Si mund ta kuptojnë ata që janë të mirëpritur kur ne nuk I kemi bërë një ftesë? How do they know that they are included Si mund ta dinë ata që janë të përfshirë? unless we overlook their Qofse ne nuk jemi kujdesur, the frustrations we have with them? How do they know that they are welcome po si mund ta dinë ata që janë të mirëpritur? unless we tell them
Nëse ne nuk u themi atyre and we act and speak dhe ne veprojmë dhe flasim, in a way that makes them feel included. pra në një mënyrë që ata të ndihen të përfshirë në këtë gjë.